Një mask efektive me kos për të gjitha tipet e lëkurës. 100 gram kos përmban rreth 1 mg zinc, element që lufton inflamacionin. Përshpejton krijimin e qelizave të reja dhe rregullon prodhimin e sebumit. Kosi është i pasur me kalcium, mineral që epiderma jon e përdor për të rinovuar qelizat dhe për të parandaluar dehidratimin. Kosi gjithashtu përmban disa vitamina B, duke përfshirë vitamin B2, B5 dhe B12. Acidi laktik është një nga përbërësit kryesor të kosit, përbërës që gjendet gjithashtu në produkte për kujdesin e lëkurës. Maska e mposhtme është e përshtatshme për të gjitha tipet e lëkurës. Përbërësit: 6-7 petale të freskëta të një trëndafili, 2 luk ujë trëndafili, organik nëse është e mundur. Ato mund ta përftoni duke zjerë disa petale në një enë me ujë. 1 luk çaj mjalt, 1 luk gjelle e kos. Përgatitja: vendosni petalet në një enë dhe shtypini. Shtojini mjaltin, kosin dhe ujin e trëndafilit. Aplikojeni direkt në lëkurë dhe mbajeni për 10 minuta. Përveç maskës së fytyrës, mund të aplikoni kos natural në fytyrën tuaj, duke përhapur me mollzat e gishtave me lëvizje rrethore. Kjo gjë ndihmon në hidratimin e lëkurës.